Ambasadori amerikan Donald Liu kërkon që deputetë të parlamentit të votojnë në mënyrë individuale reformën në drejtësi. Krahas thirrjeve publike, Liu ka zgjedhur të takojë personalisht deputetë të opozitës. Javën që shkoi, zoti Liu bisedoi me Astrid Patozin për këtë çështje. Por si është pritur ky hap i diplomatit amerikan në Selin Blu? Edhe ambasadori amerikan, edhe deputetët e Partisë Demokratike janë të lirë të takojnë këtë duan. Sa për qëndrimin e Partisë Demokratike, besoj është më së i qartë. Ne si grup jemi të vendosur që të japim Shqipërisë një reformë drejtësie dhe institucione drejtësie që të japin drejtësi. Për këtë arsye këmbgulim në rekomandimin 88 Komisionit Venecias, i cili nuk lejon që ramat shtjerin dorë drejtësinë. Në të kundërt, çdo devijim tjetër, çdo mënyrë tjetër të vepruari që do t'i jepte ramës dhe jo vetëm ramës drejtësinë në dorë, nuk e di se çfarë logjike duhet ndiqte. Kritik ndaj Edi Ramës, kryetari i grupit parlamentar demokrat Edi Paloka, zbutonet kur pyetet për qëndrimin e alatit të socialistëve në qeverisje, lëvizjen socialiste për integrim. Një qëndrim që unë nuk mund ta kritikoj, sepse konsensus kërkojmë ne, konsensus kërkon Bashkimi Evropian, deputetët e Bundestagut që ishin këtu, konsensus kërkojnë kongresmen amerikan, kështu që në këtë aspekt mendoj që jemi në një linjë. Jo vetëm ne, po duke filluar nga Washingtoni, kongresmen amerikan, senator amerikan, në Bruxelles dhe në Berlin, po i bëjnë thirrje kryeministit Rama që të merret vesh me opozitën dhe me konsensus, duke zbatuar rekomandimet e Komisionit Venecias, ta kalojmë sa më parë këtë reformë. 21 korriku është dita e votimit të reformës në drejtësi. Numri 2 i Partisë Demokratike thotë se rëndësia nuk ka na patet, por cilësia e reformës, dhe këtë sipas tij duan edhe partnerët.